Fondet që kalojnë në llogarinë personale të Damir Fazliç, nga e cila Flutura Kola tërheq 2.195.000 euro, siç tregojnë këto dokumente bankare, vijnë të gjitha nga dy shoqëri offshore, Meseli në Kipro. Transferta e parë bëhet në dy shkur të vitit 2007 nga shoqëria Pluto International, që derdh 1.099.975 euro. Në korrik të vitit 2007, e njëjta shoqëri derdh 99.925 euro dhe në dhjetor derdh 299.925 euro. Në total, 1.500.000 euro që Flutura Kola i tërheq me njerë cash, sa po banka sinjalizon mbritjen e atyre parave në llogarinë e Fazliç. Mes 28 dhe 31 gushti të vitit 2007, mbrin dy transferta të tjera për një total prej 950.000 euro, të herë të derdhura nga shoqëria Iron Gold Services Limited, edhe kjo rezidente në një parajsë fiskale, edhe këto euro të rriqen me njëherë nga Flutura Kola. Kompania Pluto International dhe Iron Gold Services janë pjesë e një seri kompanish guacka, prapa të cilave fshihet afaristi serbo-malazez Vojin Lazarević, emri të cilit është i lidhur me shumë afera të errta të vendit të Ballkanas. Pozicioni Lazarević si ortak i Pluto International zbulohet nga ky dokument rus, ku listohen aksionistët e bankës Euroaxi, që Slobodan Milošević hapi në vitin 1994 në Moskë për të ruajtur sasi të mëdha të parave me qëllim për t'i shpëtuar embargos ndërkombëtare. Ndërsa ortake e Iron Gold Services rezulton kompania qipriote Altaria Research, që ka zyrtarisht si pronare dy kompanitë tjera guacka qipriote, Avomar Limited dhe Amerito Limited, të dyja të përmendura në dokumentat e Panama Papers si kompani të dyshimta. Është pikërisht Altaria Research, një tjetër kompani pas të cilës fshihet Vojin Lazarević, që manovron shumë afera në Shqipëri duke përdorur Damir Fazliç, Argita Berishën dhe ortaken e saj, Flutura Kola. Në intervistën e vetme dhënë një televizioni shqiptar në tetor të 2008-s, Fazliç deklaroi se shoqëria Altaria është e tija. One of my companies. Në fakt, një nga kompanitë e mia dhe në lidhje me të dëgjova se ka pasur shumë keq kuptime në media, është Crown Acquisitions dhe është ende prone imja. Po? Ajo kompani është shitur në rrugë ligjore për 1.7 milion euro një kompani e Shqipriote të quajtur Altaria Research Limited, që është po prone ime. Fazliç në atë intervist gënjen, sepse si që e pranon veta i në një intervist të më pashme bërë gazetarve të birën, do të saktësoj sa i dhe Lazarević janë ortak me 50%, po ndoshta gënjen prap, sepse me shumë gjasa, pronari vetëm i Altaria është Vojin Lazarević. Është pikërisht Altaria Research që në nënd korrik të vitit 2007 blen për 1.750.000 euro Crown Acquisition, administratori së cilës është Kunati Lurzim Bashës dhe që ndërkohë është bërë pronare disa hektarve truall të blerë në Porto Romano. Përse Vojin Lazarević në fillim derdhën nëpërmjet kompanisë së tij Pluto 1.500.000 euro Damir Fazliçit për të blerë tokat në Porto Romano dhe pastaj i paguan sërish Fazliçit 1.750.000 euro të tjera për të blerë shoqërinë, që ndërkohë është bërë pronare atyre tokave të blera me paratë e tij? Pra, përse i paguan tokat dyherë? Çfarë fshihet pas kësaj xhiroje të dyshim kapitalesh të ardhura nga parajsat fiskale që pasi tërhiqen nga banka, shndrohen në një mal me parakesh? Kush i argëton në të vërtet 1.750.000 eurot të cilave u zhduken gjurmët? Shpjegimi mund të jetë në duart e Argita Berishës dhe Lulzim Bashës. Në fakt, përfaqësuese Altaria Research në Shqipëri është përsëri Flutura Kola, ortaki Argita Berishës, e cila delegohet nga shoqëria Altaria për të firmosur aktin e blerjes së shoqërisë Crown Acquisition. Ndërsa administratori Crown Acquisition është Erjoni Sufi, kunati i liderit aktual të Partisë Demokratike. Çuditërisht, i Sufi ka dhënë dorëheqjen duke u larguar nga pozicioni administratorit të Crown Acquisition, pikërisht pak ditë para operacionit të blerjes së dyshimt me 1.7 milion euro. Ai me sa duket e një prapavijen e ndotur të operacionit dhe nuk dëshiron të bëhet pis. Po pse nuk e denoncon atëherë?
Altaria Research në përmjet Iron Gold Services blen dhe një tjetër kompani të Damir Fazlic, Alfa SHPK, e financuar nga vet Iron Gold me 950.000 euro. Shumë e përdorur cash për të bler toka nga Jamarber Maltezi dhe Florence Kola, ndërkohë që kompania ju rrible pasaj bashkë me pronat e patundshme për 1.250.000 euro, pra duke derdhur një vlerë shtesë prej 300.000 eurosh. Kujt i shkon ky tjetër shpërblim? Një lum parash cash prej 4.500.000 euro me origjinë të paqartë, i financuar nga serbi Vojin Lazarević dhe administruar nga njëti grup njerëzish i lidhur me të njëtin klan, mbrapa të cilit qëndron gjithmonë Sali Berisha, kryeministri i vendit.